teksa prezantoi kandidatin e Partisë Demokratike për Bashkinë e Vallit të Bejës, Zef Hila. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka akuzuar ashpër dyshen Rama Meta, që sipas tij kanë zhytur vendin në Mjerim. Kreu i Partisë Demokratike u ndal tek largimet e fundit, duke theksuar se eksodi nuk është zgjidhje për problemet. Me 21 qershor do të votojmë gjithë bashkë për t'i treguar Ilir Metës dhe Edi Ramës se banorët e kësaj zone nuk e ulin kokën para poshtrimit. Nuk mund t'a pranojmë politikën e lakut fyt që i len pa buk trezat e tyre, ndërkohë që mbush kontot dhe valizhet e qeveritarëve të korruptuar Ilir Meta dhe Edi Rama. I godasin qytetarët e pafajshëm e të pamundur, po i mbrojnë mafiozët dhe kriminelët Ilir Meta dhe Edi Rama që ulën dhe hanë safrën tyre. Basha ka premtuar se fitoria e opozitës do cilë ringritjen e vendit. Pas 21 qershorit ta pret një rrugë tjetër, e shpresës, e ringritjes, e mirësis, e përpjekjeve tona për të ulur çdo taks, për të çuar të gjithë parat në zhvillimin e ekonomisë që hap vendet reja pune për ju, për të detyruar këta që të ulin çmimin e energjisë dhe çmimin e naftës. Por për këtë nuk mjafton fitoria. Për këtë duhet një fitore plebishitare e thellë që i ka rrënjët në zemrimin tuaj dhe i ka frutet në shpresën tuaj për një të ardhme më të mirë që do ta bëjmë së bashku. Edhe një ditë më parë, kryetari i Partisë Demokratike akuzoi nga Shkodra qeverinë për valën e shqiptarëve që po braktisin shtëpitë e tyre.